Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Unë jam Fiori Darda dhe do të jemi bashkë edhe sot deri në orën 12 për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do ta nisim menjëherë me aktualitetin, ngjarjen që ka tronditur gjithë opinionin publik vetëm 3 ditë më parë, kanë fjalën për largimin nga jeta të një 14 vjeçari Martin Canit, i cili u vra nga bashkëmoshatari i tij. Sot pritet që të zhvillohet seanca e parë për të autorin e dyshuar të kësaj ngjarje të rëndë. Unë kam kënaqësinë të kem në studio avokatin e njohur Idajet Beqiri për të diskutuar pikërisht rreth kësaj ngjarje që vërtet ka shokuar opinionin, por edhe dosjeve të tjera të rëndësishme që po heton prokuroria e posaçme. Mirëmëngjes avokat, mirë se vjen në Breaking. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Një ngjarje vërtet e rëndë, edhe ne gazetarët e kemi patur tejet të vështirë ta komentojmë dhe të sjellim informata për publikun, sepse ngarkesa emocionale është shumë e madhe për të gjithë. Është një rast që ka tronditur të madh e të vogël, ka reaguar edhe kryeministri i vendit, madje ka propozuar një masë drastike mbylljen e TikTokut dhe të Snapchatit. Ndërkohë që sot mbahet edhe seanca e parë për autorin e dyshuar të kësaj ngjarje, një tjetër minore, vetëm 14 vjeçar. Në fakt është me të vërtet gjem e madhe për familjen e fëmijës, gjem e madhe do thoshja unë kombëtare, sepse në një moshë të tillë edhe për motive kaq banale, të iki jeta e një engjëlli, dhe kur them engjëll në kuptimin e vërtet fjalës, ishte një engjëll, edhe këtu e kam fjalën edhe për familjen e tij. Faktikisht unë njoh familjen e tij, njoh baban e tij, i cili punon aty pranë spakut, do të thënë shërben aty, edhe është, do të thënë, një njeri model në çdo lloj pikpamje, edhe imagjino, domethënë një njeri i till me një edukat kaq të lartë, me sjellje të shkëlqyera që ka, që i bën për vete të gjithë njerëzit aty që u ka shërbyer dhe edhe u shërben, edhe ti ndodhi domethënë një fatkeqësi kaq e rëndë, nuk e di si, domethënë çfarë dhimbje ka shkaktuar tek ai, por çfarë dhimbje edhe të gjithë ne që pak a shumë e njohim atë prind, edhe çfarë dhimi edhe tek gjithë shqiptarët kur mendojnë që kishte një ëndër nga më të bukurat, edhe këtë ëndër të bukur që të bëhesh një nga sportistët më të mirë të Shqipërisë, ja pret në mes, ja pret krimi në mes, ja pret dhuna në mes, ja presin, domethënë ata që në shpirtin e vet asnjë nuk lind kriminal, kriminal bëhesh sepse nuk lind. Edhe nuk e njohim ne teorinë e kriminalit lindur kurrën e kurrës, por bëhesh i tillë dhe që në një moshë fare të vogël të bëhesh i tillë. Kush e bëri të tillë, domethënë këtë person që i merr jetën shokut vet, bashkëmoshatarit të vet. Jam i bindur që ne analiza po bëjmë, edhe po mundohemi të nxjerrim përgjegjësitë. Por përgjegjësia kryesore është e ambientit ton shqiptar. Ne ambientin ton shqiptar e kemi jashtë zakonisht të dhunshëm, e kemi, domethënë, e kemi bërë kriminal në çdo aspekt saj. E kemi bërë kriminal në radh të parë në institucionet e shtetit, sepse atje ku ne presim e ku kemi sytë, ku duam që të kemi një model që të mësojmë fëmijët tanë, që të mësojmë ne vetë, që të dimë dhe ne vetë se si të orientohemi për të zgjidhur një problem, për të zgjidhur një pengesë që na del përpara e tjera, ne atje marrim urën e zjarrit, ne atje marrim bomba, ne atje marrim urrejtje patologjike, ne atje marrim sy guri, ne atje marrim një edukatë të shfrenuar kriminale, do thoshja unë. Edhe në një ambient të tillë, domosdo edhe fëmijët mendojnë se zgjidhja që nga zeri ngritur, zgjidhja që nga grushti, zgjidhja që nga djegja, zgjidhja që nga shkatërimi, zgjidhja që nga thika në fund të fundit. Por nga ana tjetër, ne e kemi humbur në kuptimin e vërtet fjalës, do thoshja, institucionin e familjes. Familia shqiptare ka degraduar dhe familia shqiptare nuk ka absolutisht autoritet edukimi të vetvetja
prindit e vetvetja e tia, sepse nuk e mban vete ndaj bashortes, po ushtron dhunë, gruaja që nuk ka autoritet në vetvete se nuk di bashkë me burin e vetë si të edukoj fëmijit e vete, si t'i ketë nën kontrol ata me qëllim që në shtëpinë e tyre të mos futen armë, të mos futen thika, edhe të mos rrinë fëmijit. Kaluar pa konkretisht, avokat, ende nuk është gjetur arma, pra ende nuk është gjetur thika, autori dyshuar nuk ka bërë asnjë deklaratë, sot pritet seanca e parë. Po, seanca e parë edhe për masën e sigurisë që do të merret ndaj të miturit. Po problemi është që ti jesh në këtë mosh, ka që domethënë në mosh të vogël, edhe të të shkojë mendja që të fshihen gjurmët e krimit i fshehin të tjerët na mbrapa, pra, i fshehin të moshuarit. Ka fshehur autori dyshuar? Po patjetër që e ka fshehur armën e krimit. Por nuk ka qenë. Por se është ai që e fsheh? Fsheja gjithmonë bëhet nga madhor, nuk i shkon atij në mend të bëjë ai fshehjen e armës së krimit në atë moment. Po edhe nëse i ka shkuar në mend, atëherë do të thotë që këtu është për të dhënë alarmin që në një moshë të tillë, domethënë të kesh në thellësinë e shpirtit tënde, të ndërgjegjes tënde, domethënë ti jesh i tillë, domethënë ti jesh bërë kaq herët kriminal i egër. Kështu që vepra faktikisht është jashtë zakonisht e rëndë, edhe kështu në pikpamjen penale, sepse është vrasje e cilësuar, po. Vrasje ndaj një të mituri, edhe kjo vrasje e cilësuar është, do më thënë, bazë denit 79, e ka dënimin minimum i 20 vjetë burg, edhe deri me burgim të përjetëshëm, por aqë më shumë kur ka rezikuar dhe jetën e të tjerëve. Në rastin e autorit të dyshuar, që është edhe i mitur, pra është vetëm 14 vjeç. Në rastin e shikon ligji, avokat. Po në rastin e autorit dyshuar ne e kemi në përgjegjësim penale, ne e kemi në mosha 14 vjeç e lart, por në mosha 18 vjeç edhe poshtë ne e kemi me gjysmën e dënimit. Kaq jepet gjysmë dënimi jepet. Dhe ky sido që të jetë do marrë gjysmën e dënimit. Dyja dike që arsyetonte dhe thoshte që po ai gjysmën e dënimit do të jepet, po jo do kërkoj dhe gjykim të shkurtuar, edhe nuk ka gjykim të shkurtuar për vrasje të tilla, nuk i jepet kur për vrasje të cilësuar dhe vrasje të përgjithësi, e kemi hequr ne, nuk jepet më, do të thënë nuk aplikohet më në gjykata se është ndaluar në ligji, gjykim i shkurtuar, s'ka gjykim të shkurtuar. Po gjithsesi, ai 10 vjet burg do t'i bëj, edhe 14 vjeç të jetësh, edhe 10 vjet, do të thënë 24 vjeç, kur jenë kone e martesës e tjera, a jesh ende në burg. Shikohet, do më thënë, qëfar papërgjegjshmërie dhe qëfar drame për të dyja, edhe për këtë familje që ka ndodhur. Po kjo familje, faktikisht, duhet i vuaj këto pasoja, se nuk ka rritur një fëmi që tishte si gjithë fëmijit e tjerë, me edukatë, jo i dhunshëm, që vetëm mendjen ta kishte tek mësimet e gjërat pozitive dhe jo tek dhuna, pavarësisht nga i vjen frymëzimi që u thash unë që shoqërinë e kemi të dhunshme, pavarësisht që mund të vinte frymëzimi edhe nga vetë familja, se nuk e dim, domethënë, atje vetë çka ndodh në një familje të tillë, po gjithsesi kur i gjendet arma, edhe që është një armë tamam armë e ftohtë për të bërë vrasje, sepse nuk është një thik buke. Pra e ka siguruar. Edhe ajo do të thotë që kemi të bëjmë, domethënë, me problematik serioze edhe në fushën e edukimit brenda familjes. Dhe ka ardhur momenti, unë e kam thënë edhe diku tjetër, po e theksoj me të madhe këtu, dikush mund ta marri edhe sikur i te i kalon lirit dhe të drejtat e njeriut, po jo, nuk i te i kalon absolutisht as pak, sepse kam parasysh një rast në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që një fëmijë 13 vjeç kishte bërë një vrasje dhe ai u dënua për vrasjen që kishte bërë vetë fëmija, por gjyqtari dënoi dhe prindin e tija, e dënoi dhe tha, ty të dënoi jo për këtë vrasje që ka bërë fëmija jotë, po të dënoi për edukatën e keqe që ke dhënë fëmijës tënd, për mungesën e përgjegjësisë prindërore ndaj fëmijës tënd, sepse ti e ke për detyrë, kur fëmija është 9-18 vjeç, do të thotë, ka zotësi juridike të kufizuar, ka zotësi për të vepruar,
të kufizuar, edhe derisa ka të kufizuar, këtë kufizim kush jam bush ati, jam bush familia, jam bushin prindrit, atëre derisa s'ja ke mbushur, do mbash përgjegjësi penale edhe ti, për përgjegjësi prindërore, pra nuk e ke ushtruar detyrën si prind në natë në nivel që fëmija jotë mos bësh kriminel, dhe për jedhoj do ndëshkohesh dhe ti duhet dënohesh, ne këtë duhet ta bëjmë ne në veçantë në kodin penal, ka ardhur koha që ta fusim, sepse në një shkall të tillë kemi familjen, edhe në një shkall të tillë të lartë pa përgjegjshmërie, e kemi atë që prindi nuk mban përgjegjësi për fëmijën e vet dhe që ta ndiejë që po bëri diçka fëmija i vet, përgjegjësi kryesor është edhe ai përveç shkollës pastaj dhe institucioneve tjera të shtetit e me radhë. Dhe do të kalojmë në një tjetër diskutim, do të flasim për SPAK, për aktivitetin e tij, për masat që janë marrë ndaj politikanëve që kanë patur pushtet të jashtëzakonshëm në vend. Gjykata ka sekuestruar pasuritë e zonjës Kryemadhi dhe nënës së saj. Si e keni parë ju këtë zhvillim? Po, është një zhvillim normal, një zhvillim që është në kompetencën e SPAK, i cili kur zhvillon hetime për veprat tilla penale të rënda, si korrupsionin pasiv dhe pastrim të produkteve që rrjedhin nga një krim, si dhe kur heton mos deklarim të pasurive që ke, ose pasuri të tilla që nuk justifikon me të ardhurat që realizon, do mos do në situatat të tilla vendosen sekuestro. Dhe pastaj, kur përfundon hetimi, gjykimi dhe vendimarja në gjykatat me një vendim gjyqësor të formës së prerë, atëre vetë gjykata vendos dhe konfiskimin e tyre. Ose shpërblimin. Edhe konfiskimin e tyre pas sekuestros, këto janë sekuestro preventive, dhe pastaja më mbrapa gjykata shprehet për këto sekuestro që ka bërë. Thotë, çfarë do bëhet me këto asete që janë sekuestruar. Dhe kur shikon që janë kriminale, janë të pajustifikuara, nuk justifikohen me pasurinë, me të ardhurat e tua, atëre i konfiskon ato dhe i kalojnë buxhetit të shtetit, ato u kalojnë shqiptarve. Dhe shqiptarët faktikisht këtë presin më shumë. Nuk presin ata u arrestua, s'u arrestua Ilir Meta apo Sali Berisha, apo familjet e tyre, pjesëtarët familjes tyre, ata duan që pasuritë që u janë grabitur, kusaria e tyre me pasuritë kombëtare duhet të vendosen në vend, duhet të kthehen e të kthehen shqiptarve me qëllim që ata të paktën një pjesë të asaj, të ati demit jashtëzakonshëm që kanë pësuar, ta marrin, sepse atë pjesë që ata kanë harxhuar dhe kanë bërë rrushe kumbulla me shpenzime luksi në të gjithë vendet e botës edhe me një jetë të jashtëzakonshme luksi, si bie fjala ajo që e proklamon si një gjë të bukur Monika Kryemadhi, dhe që për fatin e keq ajo gazetarja që i bënte intervistën, për mos i përmendur emrin për etik, vete atje dhe egzaltohet shumë nga 11 tualetet e Monikës të Gjiri Lalzit, dhe na ajo që i thot Monika, nënt janë tonat e të miqve, se dy i kam për macet tualete, pra në një situatë të tillë, të tëra nuk mundet të vilen, po të paktën ato që janë asete, që janë vila, që janë apartamente, që janë toka, që janë minjera, që janë llogari bankare, ndaj tyre duhet vjet dorë. SPAK-u e ka nisur me këto dy pasuri, atje tek Kodra e Diellit, po duhet të vazhdoj dhe me të tjerat. Do vazhdoj dhe me tjerat dhe jam i bindur do vazhdoj me tjerat, se nuk mund të lihet ato 15 milion euro minimumi i vilës i Gjirit Lalzit, që nuk justifikohet ato vetëm arredimi i saj i brendshëm, që është do më thënë një pasuri e jashtëzakonshme, që është bërë me gjakun dhe djersën e shqiptarve, dhe jo me atë rrogën 20.000 dolar në vit 2 këtyre të punësuarve, se nuk bën ato me rrogë shteti, gjithë të që kanë bërë. Si kurse, do vije devor dhe jam i bindur që do shikohen edhe pasurit e tjera. Edhe ajo që Gjoja pas ka qenë burimi kryesor i pasurimit Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, do me thënë prindrit e Monikës,
Do më dhenë, prindrit e Monikës ishin të pasur shumë, se kishin një tokë në Laprak. Kush ja dha tokën në Laprak? Ata e na Dibra. Kush e morën, po e blem. Kujt ja blen këtë tokë? Aty që bën gjithë ato ndërtime edhe ja shitën njerëzve me çmimin e tregut sa frengu pulën, ajo tokë ishte shtetit. Ajo tokë ishte fermës bujqësore, shtet. Edhe duke qenë shtet, Ilir Meta si kryeministër ja dha një djali të ri që kishte bodyguardin e tij, ja dha edhe punonte në gard, ja dha atij gjoja ai e bleu nga shteti, por që zbleu asgjë ai, sepse s'paguaj asin gje, zero pages, dhe pastaja nga ky gardisti toka ju shit vjerrit edhe vjerës Ilir Metës, dhe mbjat bazë a i ndërtoj aty atë pasurit jash zakonshme, edhe gjoja ajo tani që nga prona e vjerrit dhe vjerës Ilir Metës dhe nenës dhe babajt të Monika Kryemadhit. Këto janë krimet shëmtuara, kjo është një aferë korruptive hapur, dhe ai palati gjithit duhet të konfiskohet, të sekuestrohet, dhe ata njerëzit atje që kanë paguar lekët Monikës dhe Ilirit, Iliri dhe Monika duhet të paguajnë komplet lekët që u kanë dhenë, që i kanë dhenë këta qytetarë që i kanë blerë ato, dhe ato lekë duhet i futen bugjetit shtetit. Si përkoni, zoti Beqiri, me deklarata e ti, zoti Meta, e ka rënduar pozitën penale të zonjës Kryemadhi, e kanë fjallën që parati kishte Monika, nuk mbaj përgjegjësi se çfarë bënte ish bashkëshortja dhe ish vjera me shpenzimet. Rëndohet? Po ai nuk ka faktikisht, ai duhet ishte vetë, s'kishte nevojë. Për postet që ka patur, nuk ishte nevojë që të kishte avokat. Duhet ishte avokati vetvetes. Mirë po, këtu del qartë, kur e dëgjon që kur flet, atëre e nxjerr shumë thjesht konkluzionin se si arriti një njeri till të bësh deri president i vendit. Pra, një njeri nga më mediokrit e popullit shqiptar, nga ata që as nivel mesatar, kulture dhe arsimimi nuk ka, se mund të mbarosh arsimin e lartë, por të shikon në universiteti dhe nuk vetë ti, që ta shikosh ti, ati dhe të përfitosh ti, dhe aji, do më thënë, nuk ka ditur të përfitoj në ajo shkollë që ka bërë, sepse e ka nivelin skandaloz. Aji me ato që deklaron, me ndonë se fletë bukur, po faktikisht aji e bën, e fundos vetën e vetë. E para se e pranon krimin, se në rase ty, ta paska bërë gruaja mos deklarimin e pasurisë edhe të shpenzimit që paske bërë atje të operacionit estetik, që bërë se estetik është ajo në Vjenë të Austrisë, apo në San Marino, edhe këtë mos deklarim së ta ka bërë në regullë gruaja, edhe ti ke menduar se ajo e ka bërë, po deklarimi është akt individual, a i formulari është individual, ata e bënë gjdo njeri që është objekt i LDKP-s, dhe a i e firmos me firmën e vetë ata, nuk i besoj as kuj tjetër, po edhe po i besove, përgjegjësia është 100% e jotja, se quhet deklarimi jot që ke bërë. Dhe e dyta, ti e rëndon veten në këtë drejtim, sepse tregon që veprën penale paske bënë bashkëpunim, se po ta thuash që unë u tregova i pakujdesshëm dhe nuk e bëra, atëre mbaroj e vetë përgjegjës, po kur thua që ja ngarkova detyrën që da bënde gruaja këtë dhe ajo me ndërgjegje nuk e bëri një gjëtil, një veprim të til, do më thënë brenda një familje, edhe kjo është një vepër penale që kryet bashkëpunim, edhe bashkëpunimi është rrethana rënduese në kodin penal dhe dënimi merret më i rëndë kur është në bashkëpunim. Pra, është në një situatë me të vërtetë dramatike mendore, i ka patur vazhdimisht të deficienca, por problemi është tani, do më thënë, ka shkuar aqë largë, sa nuk di me që të bej, gjithë jetën, do më thënë, ka bërë veprime nga ato që me të vërtetë janë skandaloze, janë të dënushme penalishtë, janë akte kriminale, por kur vjen problemi dhe atëre ti i benje këto se mendonje se je i pandëshkushëm, mendonje se do ishe gjithjetën president dhe zdo të prekte njeri,
Mendonjë se do ishe gjithë jetën, do më thënë që do të mbronte Saliu, dhe me një darkë që të jepte Saliu, i bë një për vete 4 gjyqtarë një gjukatë në lartë, dhe të hiqinin atë korupcionin me 700.000 euro, që uzurin flagrantës dhe gje pa gjithë populli shqiptarë, që u avodhe shqiptarëve, edhe që ta faktoj dritan prifti, por dhe duke qenë që janë mësuar, do më thënë, me një pandëshkushmërit tilë, edhe me një të kenurit kaluar sovranit, mbretit, edhe Shqipria jam unë, tani që të kanë rënë, do më thënë, në fund të kembëve dhe jenë burg, atëre tani mblidhen që gëzmendjen edhe folë të pak të nashu si që duhet folur, po jo, sot thua që s'kemi pse të ngrihemi ne në protest kundër spakut, edhe këti gjebë një ditë para se të meret vendimi që të lijet fuqia po jo masa e arrestit me burg për ty, do më thënë, tregoje i penduar shumë, edhe këtë pendese ke thjesht dhe vetëm masa të toleron gjukata e shkallës para atje dhe të ndryshon masa e sigurimit, dhe sa të thuet arrest me burg, sepse atë meriton, atër e dele dhe thua të ngrije në protest njerëz dhe mi, po kush do i ngrije në protest? Ka njëri atje brendat ngrije në protest? Kush do t'i ngrihet në protest? Do t'i ngrihet në protest ata njerës atje që kanë përfituar prej ti, pa ta do ruajnë ato përfitimet që kanë marë prej ti, e do t'i ruajnë si sytë e balit, edhe thonë që Zoti na i largon tutje spakun nga vetë ne, sepse nuk po marë gjithë tjetër unë, jam i bindur që spak do vej, sepse është me radhë kjo punë, është dasëm për derë kjo punë, edhe brenda atje, asaj LSI-s që krijoi Ilir Meta si organizat kriminali në kuptimin e vërtet fjalës, si organizat vetëm për të bërë korrupsion, edhe korrupsioni po del sheshi tashme, e kemi parasysh numërin 2 që i ka në parti, edhe pse e bëri numërin 2, Erisa Gjigjon, e bëri për Piro Gjigjon, i cili 500 ca milion euro i mori me privatizimin e Alp Telekomit, plus 150 milion euro tani që nuk justifikon dot, me akepin edhe që po vazhdojnë të hetohet, por do vazhdoj të hetohet edhe të tjerat, do vazhdoj do hetohet edhe i skandali që e gërvishti pak media tona, por nuk i vajtën dërin fund, nuk e tuan dërin fund, sepse ishte potent Ilir Meta edhe imbulon dhe uazin dhe gojen me lek edhe medjave, edhe me ato parate e pisa që u vodhi shqiptarve, se në 2019-ën, atje të këfondi Besa, vinin udheqja e lartë, deputetet e LSI-s, edhe udheqës tjertë të kësaj shepëkeje, edhe qonin 50.000 euro, edhe brenda një jave, brenda 10 ditve, mernin 5 fishin e saj. Ku gjendeshin këto lekë? Ajo ishe një pastrimi hapur i parave të pista që bësh atje. Edhe kjo është një aferë jashtë zakonisht e rëndë që spak do t'i vejt dirin fund. Si ndodhi? 50.000 euro, pa kaluar 2 javë, minimumi kanë marrë 100.000 euro. Njerëzit e LSI-s atje. Qa përfaqëson faktikisht këj fondacion? Në të gjitha vendet, nuk e egzagjiroj, jam i bindur 1% që shqiptarët kanë filluar të flasin, informacionet shumëta i vend spak, informacionet shumëta i vend qytetarëve këti vendi, informacionet shumëta më vinë dhe mua, dhe që i kanalizojnë në rrugën e dur në spak, por nuk ka vend bashkimit e Europian, pa patur o vil, o hotel, Sali Berisha, Argita Berisha, Shkelzem Berisha, Ilir Meta, Liri Berisha edhe Monika Kryemadhi. Nuk ka vend duke filluar na Oslo edhe deri në vendet e bashkimit e Europian edhe duke përfunduar në Kipro e në Greqi. Do kalojmë pak të kë Zoti Berisha. Besoj jeni në ditë të vendimit të gjykatës kushtetuese. Si e pat këtë vendim për Zotin Berisha? Vazhdojmë sigurisht të qëndroj ende në arrest shtëpie pasi nuk ka zbatuar masën detyrim paraqitje. Po unë në këtë studio, mese do thoshja sa herë ka lindur këtë problem, e kam thënë vlerësimin tim, kushtetus, ligjor, që detyrimi për paraqitje nuk meret miratimi parlamentit, sepse është një masë kufizuese, po nuk është heqje lirie. Dhe këtë problem, kam thënë, e ka zgjidhur kushtetut e Republikës, këtë problem e ka zgjidhur kodi procedurës penale. Mirë po, në këtë studio,
ne kemi patur plot në këta avokotët e non gratës edhe të Ilir Floririt, të cilët edhe sot, me gjithë se i shikojnë dukshëm korupcionin e Sali Berishës dhe të Ilir Metës, dhe i shikojnë dukshëm se si po sekuestrohen pasurit atyre, dhe që janë marramendse, dhe që nuk vijen kur në kurës me pune me, edhe me të ardhurat e tua në Shqipëri, me pagat e që ke, përsëri i mbrojnë me fanatizëm të madhë, se mbrojnë veten ata, mbrojnë veten, sepse janë bashkëpunëtor të tyre, dhe në këtë drejtim, ishja i bindur që gjykata kushtetuese këtë vendimarrje do merrte. Pra, detyrimi për paraqitje, sikur se e tha tani e vulosi përfundimisht gjykata kushtetuese, nuk është mas, domethënë nuk konsiderohet arrest, heqje lirie, po konsiderohet një mas kufizuese që e merë gjykata pa që nevoja e vendimarrjes parlamentit. Por nga ana tjetër kemi dhe precedentin, dhe precedenti që i thyen të rinjë të Berishës nga vet një deputete. Monika Kryemadhi u muar masa e sigurimit, detyrim, paraqitje, edhe për te. Pse nuk mori guximin ajo të thoshte si Saliu që unë nuk e zbatoj këtë vendim se është antikushtetus. Deri sa të ndreqet kushtetushmëria, unë nuk e zbatoj këtë vendim. Por së zvajtin parlament çështje saj. Me vrap e ekzekutoj, edhe vete atje saj rrethresin ata. Se po mos vej, veten burg, pastaja. Ose në arrest shtëpie. Atere, në një situatë tilë, ti e kupton vetë, që e ke këtë, e përdor këtë si slogan, e përdor këtë për të hedhur hyrë syve atyre 40-50 njerëzve që të kanë ngelur pas vetës dhe që i përdor si mish për top atje të kë faltorja jote e katit 8 dhe që faktikisht është një akt me të vërtet i shëmtuar. Kështu që do rrinë arrest shtëpie, as nuk diskutohet, do rrinë arrest shtëpie, derisa të përfundoj gjykimi i çështjes dhe derisa vendimi gjyqësor të marrë formën e prerë. Larg qoft, po e shkeli do vinë burg, po e shkeli arrestin shtëpi, po arrestin shtëpi ai është bërë i ndërgjegjshëm tani e kam mbledhur mendjen përfundimisht edhe konferencat e shtypit që jep, edhe ato deklaratë që bën, edhe ato fjalime që mban atje, është madje i lirshëm shumë, sepse një këmish, një kullare, poshtë nuk shikon njëri çka ke veshur dhe jem rregullia atje, domethënë ku është ai dhe kështu do qëndroj ai. Derisa vendimi gjyqësor të marrë formën e prerë dhe pastaj kur të marrë dënimin, do vej atje bashkë me Ilir Metën dhe le ta zgjidhin mënyrën pastaj, sepse zakonisht shokët e qelive edhe zgjidhen. Edhe ke drejta zgjedhësh. Do kërkoj masa të tjera sigurie. Problemi është për këtë aferë do qëndroj kjo masë. Për aferën e Partizanit, por të mos harrojmë që po përfundon 21 janari. Dhe për 21 janarin do ketë një masë tjetër sigurimi ndaj urdhërusit, ndaj frymëzuesit, ndaj organizatorit të masakrës 21 janarit, atyre vrasjeve shtetërore që u bën dhe që Sali Berisha është numri 1 i kësaj organizate kriminale dhe pasaj do vazhdoj dhe për të tjerët. Ajo çështje tani po ecën me ritme shumë të shpejta, sikur se me ritme të shpejta po ecën dhe do ketë përsëri një mas sigurimi ndaj Sali Berishës për vrasjet e Tropojës, janë 195 të vrarët, është një dosje e hapur, një dosje që tashme, më thënë, i ka ecur në jetim në çdo pikpamje dhe është dosje e nxehtë, po vazhdon gërdeci i cili shumë shpejt do kemi të arrestuar Shkelzem Berishën dhe në kuadrin e gërdecit aty brenda po jetohet edhe trafiku i armëve që ka bërë Shkelzem Berisha, Argita Berisha dhe Lulzim Basha në vendet armike të Izraelit, që kanë quar armë edhe kanë përfituar shumë amarramendse në këto vende, edhe ajo është një aferë që po hetohet dhe që edhe për këtë do të ketë masa sigurimi për ta, sikur se pastaj e për njësër vrasjesh të tjera, edhe afera është të tjera, duke futur, duke përfshirë, edhe vjedhjen e Floririt Krabës, e të tjera të më radhë. Pra, le të themi që eksponentët më të rëndësishëm të politikës janë të gjithë të ekspozuar
përballë spakut. Asnjë nuk gjelet i pa ekspozuar, qoftë nga këta të qeverisjes aktuale, duke filluar nga kryeministri i vendit, edhe të tjerët me radhë, zvendës kryeministrin e pam si përfundoi, por në rast se nuk kemi një kallëzim konkret të tjera me radhë, kjo do të thotë, domethënë që deri tani kemi folur dhe flasim edhe anatemojmë, është diskutuar edhe për nivel ministrash. Anatemojmë, po problemi është që në rast se mendon që ka bërë një aferë korruptive, në rast se mendon që ka pjesë tek inceneratori, bie fjala se inceneratori është bërë këtu motua dhe kauza e vetme e opozitës, aty janë kapërës, kanë tjetër këta. Këta nuk kanë, nuk kanë 21 janar, nuk kanë Gërdec, nuk kanë maj 1996, nuk kanë mars 97, nuk kanë 3000 ca të vrar, nuk kanë 2 prill të Shkodrës, nuk kanë ato këta, po kanë një incinerator që janë kapur fort atje. Po edhe aty, nëse je kapur fort, atëre konkretizoj kallëzimin, në rast se ka pjesë edhe e ka shkelur ligjin kryeministri, konkretizoja edhe çoje kallëzimin në spak konkret, jo me fjalë studiosh, apo për dikë tjetër në të. Por e kam fjalën që fusha e lojës është e hapur. Loja ka filluar, të tërë lojtarët janë fush dhe të gjithë pa përjashtim, ata për çfarë kanë bërë do përgjigjen. Dhe në rastin konkret, ne kemi disa që i kemi në proces, kemi në proces flamur nokën për korupcionin e lartë shtetëror që ka bërë, korupcion i cili është jashtëzakonisht i dukshëm, i prekshëm dhe me prova, edhe për konsensionin e pasaportave, edhe për shmimin e pasaportave dhe të karteve të identitetit, dhe sa ka përfituar prej tyre, edhe për aferat me pasuri, që nuk justifikon dot, edhe pa tjetër shumë shpejt për të, ma dje do thellohet edhe mëtutje hetimi, do hetohet edhe deri në Angli, qarë aktiviteti ka bërë në Angli, flamur noka, a ka bërë as ka bërë trafik kokaine, nga e merte kokainë që siltin Shqipëri, kush ka qenë bashkëpunëtori kryesori ti në këtë drejtime tjera me radhë. Janë afera që nuk do rrinë pa u hetuar dhe pa u shkuar deri në fund, si kurse do u vetë deri në fund, edhe aferave të tjera, korruptive të renda, që kanë bërë familjet e tjera, familja Elbana Vokshit, e cila ka grabitur naftën e Shqipërisë, dhe u ka grabitur atyre naftarve pasurinë më të çmuar. Për njerëzit që janë në pushtet, do të ketë masat të tjera? Po pa tjetër, do më zdo po u them, kur u them që në fush janë të gjithë lojtarët, do më zdo që do ketë edhe... Ka e nga konkret, avokat, për para se ta mbyllim jeni në limitet e fundit? Po e thash, konkretet më të afrët këte do kemi, që do da djojmë krismën shumë shpejt, dhe pasaj do djojmë krismat të tjera. Faleminderit shumë, avokat, për prezencën tuaj në Breaking dhe për gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Faleminderit për jush. Ditë të mbarë, do të kalojmë në publicitet, rikthehemi pas pak. Zhvillimet e fundit në botë duket se kanë vënë në alarm opinionin në publik. Ne do të diskutojmë pikërisht për atë çka po ndodh në mbar globin, bashkë me pedagogun e njohur zotin Mentor Beqaj, gjithashtu në bisedë do të na bashkohet edhe politologu zoti Dritoro Arifi. Përshëndetje zotrin të nderuar, mirë se vini në Breaking. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do të nisim me lajmin që ka bërë jehon në ditën e djeshme, akuzohen për krime lufte. Gjykata ndërkombëtare penale ka lëshuar urdhër arresti për Netanyahun dhe ish ministrin e tij, gjithashtu edhe për komandantin e Hamasit. Nuk ka munguar edhe reagimi i Netanyahut, ka qenë menjëhershëm. Çfarë do të ndodhë? Janë 124 vende ku Netanyahu tashmë nuk mund shkojë, edhe po të vinë në Tiranë e pret arrestin. Se vjen kjo mas pikërisht në këto momente, zoti Beqa? Natyrisht që pritet një vendimi ICC-s, pra i gjykatës ndërkombëtare të krimeve, ka një urdhër arresti të lëshuar nga prokurori i kësaj gjykate para shumë kohësh, i cili pritet të vlerësohej në pikpamje legale nga një trup gjyqtarësh në gjykatën ndërkombëtare të krimeve. Dhe natyrisht që ata kanë vlerësuar që kërkesa e prokurorit është një kërkesë e drejtë dhe kanë konfirmuar urdhër arresti të lëshuar nga prokurori,
duke eliminuar dy urdhër arreste tjera të dy personazheve të drejtues të Hamasit, të cilët janë ekzekutuar nga Izraeli. Natyrisht që në pikpamje formale, legale, në të gjithë vendet që aderojnë, pra që kanë nënshkruar konventën e ICC-s, Netanyahu do duhet të arrestohet, por kjo nuk është diçka a që duhet merret e mirëqen, pasi vendet zgjedhin vetë nëse do ta zbatojnë urdhrin e gjykatës ose jo, dhe spaku një prej këtyre vendeve ka dalë publikisht dhe ka thënë që ne nuk do ta zbatojmë, siç është rasti i Hungarisë. Pra, nuk është e thënë që urdhri në mënyrë automatike përkthehet në arrestim të kryeministrit të Izraelit. Pavarësisht se janë pjesë, le të themi, këto vende. Absolutisht, sepse është zgjedhje në vullnetin e tyre. A keni parasysh që sistemi ndërkombëtar funksionon mbi bazën e vullnetit të mirë të qeverive që e ndërtojnë të sistem ndërkombëtar. Pra nuk ka një autoritet qendror i cili ta bëj të zbatueshëm dhe ta forcoj ta detyroj zbatimin e një ligji ndërkombëtar. Në këtë pikpamje është në vullnetin e qeverive që janë anëtare. Natyrisht që ka pasoja për do duhet të ketë pasoja për qeverit që nuk e respektojnë, por këto pasoja nuk mund të imponohen. Atë zoti Arifi, a do të ndikojë ky vendim, le të themi, i gjykatës ndërkombëtare penale tek përpjekjet për të arritur një armë pushim? Jo, nuk do të ketë ndonjë efekt në aspektin e luftës, ajo është më shumë çështje politike, se si Izraeli dhe palestinezët e shohin dialogun apo të ardhmen e tyre në atë rajon. Po sa i përket gjykatës, është e vërtetë që nuk është obligative, në kuptimin sepse u vështirë me detyru shtetit me bërë diçka nëse ata nuk dëshirojnë ta bëjnë, por çka ka ndodhur me këtë vendim, kjo e sfidon komplet sistemin e drejtësisë në vendet të cilat nuk do ta zbatojnë, sepse çka nëse ndodh nëse një vend zbaton për Hamasin dhe jo për kryeministin izraelit, pra kjo e çmonton botkuptimin, domethënë botkuptimin e shteteve demokratike që as drejtësia nuk ka vlerë më. Kjo është sfidë, do të jetë sfidë e jashtëzakonshme për secilin shtet se çfarë vendimi merr. Nëse do të arrestonte, do të merr një vendim që mund të ketë edhe dëmtim të skashëm të raporteve Izrael me shtetin që mund ta bëjë një gjë të tillë, nëse nuk e bën do të ketë dëmtim të pariparushëm të drejtësisë. Pra, shtetet janë vendosur para një akti, domethënë ose bëre ose mos e bër, në të dyja variantet do të ketë pasoja për krejt globin në aspektin e drejtësisë. Tashmë Trump pritet që të hyjë zyrtarisht në shtëpinë e bardhë në janar dhe të gjitha shpresat ishin që lufta do të merrte fund, do të kishte më në fund një armë pushimi. Ne dimë që Izraeli, zoti Beqa, ka krijuar disa, le të themi, vatra konflikti, siç ka ndodhur në Gaz, por gjithashtu edhe me Iranin. Ka një paralajmërim të ministrit të mbrojtjes turk që ka shkaktuar jo pak habi që Izraeli mund të sulmojë Turqinë. Nëse një skenar i tillë do të ndodhte, çfarë do të sillte? Duke qenë se Turqia është vend antar i NATO-s. Pse bëhen këto deklarata? Situata është shumë komplekse. Ne jemi në kapërcyll të një sistemi ndërkombëtar dhe natyrisht po kalojmë nga një sistem ndërkombëtar të udhëhequr, le të themi, nga ajo që njihet rules-based international order, ose rendi ndërkombëtar i mbështetur mbi rregulla, mbi ligje, mbi norma e kështu me radhë, drejt një sistemi ndërkombëtar i cili është i paqartë, sepse ka një rishpërndarje të fuqive dhe ka një tërheqje nga ky sistem i së drejtës, edhe nga vetë vendet që e kanë ndërtuar ato, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rastin e sulmeve mbi gjykatën ndërkombëtare të krimeve kështu me radhë. Pra, ne po shkojmë drejt një sistemi ndërkombëtar krejtësisht të paqartë, ku fuqia do jetë determinante, do jetë përcaktuesi i zhvillimeve të reja. Dhe natyrisht që ne duhet kemi këtë lloj kornize të re parasysh kur bëjmë analiza, qoftë edhe në rastin e sjelljes së Izraelit. Dhe karakteristika kryesore e sjelljes së Izraelit, dhe nuk po flas vetëm për rastin e Gazës dhe të Libanit, është që ka një fuqi të pakontrolluar në rajon. Dhe kur kjo fuqi kombinohet me një mbështetje të pakushtëzuar nga ana e Shteteve Bashkuara të Amerikës, natyrisht që sjellja e Izraelit shkon në kufit e një sjellje e cila është shkatërrimtare për sigurinë e rajonit. Pra kemi të bëjmë me tejkalim të drejtave, le të themi. Dhe natyrisht që vendet përreth, siç janë Irani, Turqia, Arabia Saudite e kështu me radhë,
nuk mund të pajtohen me një realitet ku Izraeli mund të bëjë çfarë do në çfarë do lloj gjëje, në çfarë do lloj momenti që e shet në funksion të interesit të sigurisë së vet. Dhe natyrisht që ata kërkojnë që fuqia e Izraelit të jetë limituar, të jetë kontrolluar. Dhe në këtë pikpamje do duhet parë edhe deklarata e ministrit të Turqisë. Njëra arsye. Arsye tjetër është që keni parasysh që në lindjen e mesme, përveç luftrave konvencionale, ka edhe luftra hibride, dhe këto luftra përfshin edhe aktor proxy. Dhe keni parasysh që Turqia ka një problem me kurdët dhe me organizata që ajo i konsideron si organizata terroriste kurde që operojnë në Siri, Irak, e kështu me radhë, dhe të cilat mund të keqpërdoren edhe nga aktor të jashtëm, si që janë keqpërdorur deri tani, dhe ka të dhëna që mund të ketë një tendencë të Izraelit për t'i përdor këto aktor kundër Turqisë, si kundër përgjigje të mbështetjes që Turqia jep për Hamasin, e cila konsiderohet organizatë terroriste nga Izraeli. Dhe natyrisht që kjo është një lloj betejë e ashtu lloj strategjie, le të themi, dhe ndaj ndërmjet Izraelit dhe Turqisë, por një përplasje apo një përballje të drejtë për drejtë ndërmjet Turqisë dhe Izraelit është vështirë ta imagjinojmë sepse ka implikime të paparashikueshme, jo vetëm për sigurinë në lindjen e mesme, por për sigurinë botërore. Zoti Jarifi, ju si keni parë këto deklarata të Turqisë zyrtare? Mos të ripërtesë atë që ka zoti Beca, se që më ndrëmë është shumë e sakt. Esenca është më një ma shumë janë retorikë politike se sa që ka diçka reale. Izraeli nuk do të asulman në Turqinë, sepse nuk ka sens ushtarak me sulmu, në cëllë është qëllimi, pra ekziston një qëllim shumë i madh duhet për ta sulmuar një vend, por e vërtetë që në linjën e mesme jemi në një botë anarkist totale, nuk ka rregulla, rregullat nuk vlen, për fat keq edhe në një pjesë të Evropës lindore rregullat nuk vlen, ato rregullat ndërkombëtare për çka të cilët do t'i beçë i potencoj dhe bota për fat keq po shkon në drejtim të bazuar më shumë në fuqi se sa në rregullat dhe në parimet e mirëkuptimit. Kështu që po besoj ajo që ka ministri turk e ka thënë është më shumë një kundërpërgjigje për elementin kurd, sepse është e vërtetë që ka ato betejat e vogla që bëhen në teren në mes të agjencive të ndryshme të inteligjencës për ta minuar ndonjë problem dikon tjetër dhe për ta bërë për të dukur diçka tjetër. Këto janë të zakonshme, ka ndodhur edhe në luftën e ftohtë, ndodhin edhe tash, por nuk besoj që mund të kemi sulm ushtarak, pra sepse sot në botën globale ku po jetojmë elementi befasisë thjesht është minimizuar në 0.01%. Dhe kështu që nuk besoj që mund të ndodhë edhe nga bot kuptimi e operacional, taktik dhe strategjik është vështirë të imagjinohet. Edhe ne kemi pa dhe Irani, kur pe sulmon Izraelin, Izraeli Iranin, ajo është më shumë luftë e dronëve dhe raketave, por jo luftë në kuptimin konvencional. Pra, ka ndryshuar dhe po të kuptimi i luftës, sepse po të bëre një luftë konvencionale, do duhen shumë shtete të shkrijen, të pushtohen, të ripushtohen. Pra, është paka shumë edhe nga aspektit tash operacional vështire realizushme në një teren aq të gjerë si që është lindja mesme. Dhe do të shkojmë në Ukrainë, do të flasim pikërisht për kërcënimin rus. Putin ka përmendur armët bërthamore pas le të themi autorizimit të Biden që Ukraina mund të përdor le të themi raketat e tyre. Si e keni parë këtë veprim? Shumë analistë kanë komentuar si një hakmarrje dhe një përpjekje të fundit të Biden për të krijuar probleme Trumpit në të ardhmen. Ndërkohë që reagimi i Putin ka qenë tejet i vrazhd. Zoti Beqa, sa shansi ka që Putin ta shtyp vërtet butonin e kuq? Natyrisht që ky do ishte një rast ekstrem, vetëm nëse Rusia do të ishte në kushtet e një kërcënimi serioz për mbijetesën e saj, çka nuk besoj që jemi në këto kushte. Por lejimi i Ukrainës për të përdorur mjete me rreze të gjatë veprimi të Shteteve Bashkuara të Amerikës, Anglisë, kështu me radhë, natyrisht që mund të ishte një hap që pritej, sepse revanshi i Rusisë kohët e fundit është i dukshëm në Ukrainë.
Dhe Ukraina gjen në një pozitë absolutisht të vështirë, si me pikpamje të kalimit të epërsisë në numra, po ashtu edhe në teknikë ushtarake nga ana e Rusisë. Dhe situata në Ukrainë paraqitet me të vërtetë shumë delikate, dhe kam përshtypjen që ky hap i lejimit ishte një hap për të dhënë një lloj entuziazmi Ukrainës. Për fat të keq, kam përshtypjen që ka sjell një situatë që nuk realizon, nuk përmbush objektivat. Pasi ne pam një përgjigje me të vërtetë agresive nga ana e Rusisë dhe pam përdorimin e një arme, një rakete me shumë mbushje, e cila mendoi që është krijuar vetëm për deterrencë dhe nuk do të përdorej ndonjëherë. Tani imagjinoni nëse ato mbushje do të ishin mbushje bërthamore dhe jo mbushje konvencionale, në çfarë lloj situate do të ishin. Dhe natyrisht që ka krijuar një lloj shqetësimi, një lloj traume në komunitetin e ekspertëve të sigurisë, përdorimi një arme të tillë, një rakete të tillë balistike, për cilën Kievi pretendon që është ndër kontinentale, por që nga versimet e ekspertëve të pavarur nuk rezulton e tillë, por është një raketë balistike, jo me rreze të largët ndërkontinentale veprimi, por që konsiderohet si raket Mir, e cila është prodhuar që në kohën e luftës së ftohtë, që nuk është përdorur ndonjëherë në fakt, është hera e parë që përdoret, dhe që ka një kapacitet shumë të madh shkatërrues. Tani nuk është e sigurt se sa prej tyre disponon Rusia, e cila ka konsideruar si një armë eksperimentale këtë armë, që ecë me shpejtësi supersonike, por natyrisht që kjo mund të ishte një moment që ndryshon paradigmën e luftës në Ukrainë, nëse Rusia do të përdorte më tej kapacitetet të tilla ushtarake. Po, zoti Arifi, si po, keni parë këto zhvillime? Dhe do doja të dija, duke qënë se është përmendur shpesh edhe Britania e Madhe, Ukraina ka përdorur raketa të prodhimit britanik. Shpesh është diskutuar që Rusia dhe Britania kanë patur përherë marrëdhënie të jetë konfliktuale. Madje le të themi teoritë konspirative kanë shkuar deri aty sa thuhet që Rusia mund të guxojë të godasë Britaninë. Janë thjesht teori apo janë të pazuara vërtet diku, duke marrë parasysh edhe zhvillimet e fundit? Shikoni, me gjithë të se do të kuptua që Rusia e ka shkelë regullat ndërkomtare me pushtimin e një pjesët të Ukrajinës. Rusia e ka bërë këtë beprim për arsye më shumë personalet të zotit Putin, edhe për shkak të rathanave që ka brenda Rusis, edhe për shkak të një farloj hakmarin dhe i perendimit, sepse ekziston një dokument që kur është bashkuar Gjermania, pra lindore dhe perendimore, ka ekzistuar një dokument ku perëndimi ka thënë që nuk do të zgjerohet përtej atij kufiri, dhe gjë që e ka bërë, dhe kjo është ajo hakmarrja e vjetër e Putinit, por unë prapë mendoj që ekziston një racionalitet me gjithë këtë katrahur të dhunshme atje, që nuk besoj që Rusia të paktën e para do t'i përdorë armët bërthamore, sepse do t'ishte vetë shkatrim. E para, Rusia nëse i përdorë në Ukrainë do t'ishte edhe vetë shkatrim i vetvetes, sepse erërat janë aty, ajri ndotur, gjithçka, mandej kontaminimi nuk është asë thjesht që është shpjegojnë disa teori konspirative. Unë nuk besoj që do të vijë deri te lufta bërthamore, dhe sulmi i Rusisë ndaj Britanisë do t'ishte çmenduria më e madhe në historinë e njerëzimit, e gjë të cilën Rusët nuk besoj që do ta bëjnë, sepse shikoni në fund të ditës prapë po them do të mbizotrojë racionaliteti. Ato që ka bërë SBA-ja dhe Britania është për t'ju hakmerë Rusisë, sepse ka bërë gjërat të cilat nuk do duhet t'i bënte me partnerët e tjerë. Në rast, më starojmë vulletarët koreano-verior të cilat kanë zbarkuar në tokën Rusia, apo ndoshta janë edhe në tokën Ukrajinës duke luftuar, këtë ende nuk e dim, dhe një farë mënyre ka shumë gjëra që ne nuk i dim në publik, për të cilën vendimi, pse është marë vendimi SBA-ve, por me gjitha të mendoj që vendimi SBA-ve është marë për të ndaluar një farë lloj invazioni më të shpejtë të rusëve në teritore tjera ukrainase. Por me gjitha të mendoj që në fund të ditës edhe Rusia dhe Ukraina do të ulen që të bisedojnë, sepse këtu humbësi më i madh do të jetë vetë Ukraina.
pra sepse ne po flasim për luftën që po zhvillohet, të paktë luftën më e madhe, më shkat ruse në territorin e Ukrainës, edhe për nga infrastruktura, por ajo që është më e rëndësishme për nga burimet njerëzore. Pra njerëzit janë faktorët kryesor, të cilët Ukraina për momentin është jashtëzakonisht shumë keq, dhe kështu që rinisja e negociatave pacore do të ishte në dobi të Ukrainës, sepse në fund të ditës ajo do të relaksoj nga lufta dhe do të shikoj mundësia se si të, po themi, rindërtohet Ukraina. Dhe në këtë aspekt mendoj që ardhja zoti Trump mund të gjej në zgjidhje, por e cila nuk do tjetë e pëlqyshme normalisht në shikim të parë, sepse ajo do të kërkoj kompromise, politika gjithmonë është me kompromise. Asnjëra palë nuk e fiton absolutën shumicën, por të paktën lufta mund të ndalet dhe po besoj që bota ka nevojë për një, po themi, për një reformatizim të mënyrës së menduarit që jemi pranë luftës së tretë botërore. Kjo nuk e zhvillon luftën, kjo vetëm i hoton njerëzit. Këto lloj po alarmesh krijojnë pa diskutim panik në të gjithë botën. Po sepse krijojnë panik edhe në rritjen e çmimeve të këtij intensiteti. Apo po, hyrë dhe biznesi, ajo që sa po thatë juve, zoti Arishti? Është pjesë edhe luftës hibride, përmendi zoti Beqa, është pjesë e bizneseve, është pjesë e shumë deformimeve që i ka ndodhë, si do mos me rrjetet sociale, ku i pet mundësia që gjithkusht të fletë, të thotë që shka pando një verifikim dhe pando një, po themi, aprovim të redaktuar, sepse rrjetet sociale sot janë media vetë. Pra Top Channel mund të fitoj shumë, por ka media sociale që fitojnë shumë më shumë se sot Top Channel. Pra Facebooku fiton sot më shumë se CNN-i. Miliarda, dhe më thënë dalime shumë i madhë. Kështu që këto janë gjërat të cilat edhe ndikojnë sot që të krijohet kjo klima e pasigurisë në gjithë sistemin ndërkombëtar. Normalisht që ka lëvizje shumë të mëdha negative, por megjithatë mendoj që shtetet në fund të ditës janë më racionale se sa që ne mendojmë. Zoti Beqa, dhe për të mbetur pikërisht tek situata në Ukrainë, në Rusi, si do të ndikojë i gjithë ky konflikt, i gjithë ky tension në Ballkan, duke qenë se Ballkani mbetet për herë një patate e nxehtë? A do të përpiqet Rusia në këtë situatë të krijojë një vatër të re konflikti, qoftë edhe duke sulmuar veriun e Kosovës me anë të Serbisë, kuptohet? Pra do ta përdor si një lev Beogradin zyrtar? Ne jemi në vitin e tretë të luftës në Ukrainë dhe në qoftë do kishte potencial për të krijuar një konflikt brenda Ballkanit, Rusia do ta shfrytëzonte. Dhe kam përshtypjen që në pikpamje hibride ka tentuar disa herë, por natyrisht që Ballkani është një terren tjetër, një terren ku luajnë shumë aktorë dhe ku Rusia është një prej aktorëve, por natyrisht që aktorët të tjerë si Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian e kështu me radh, kryen funksionin e zbutësit të konflikteve dhe mbajnë një lloj statu quoje, e cila natyrisht është një statu quoje brisht dhe që ka nevojë për një zgjidhje më të qëndrueshme në të ardhmen. Natyrisht që në pamje të parë një fitore e Rusisë në Ukrainë do të krijonte një terren të favorshëm për Serbinë dhe një disfavor për Kosovën dhe për Bosnjë e Herzegovinën. Por kjo është thjesht një analizë në pamje të parë. Nëse ne do hyjmë në një analizë më të thelluar, natyrisht që ka shumë shtresa dhe shumë komplekse historia në Ballkan. Do jetë shumë e rëndësishme të shohim se si do të veprojë administrata e re e Shtetit Bashkuar të Amerikës, nëse ne do të vazhdojmë me të njëjtën strategji që kemi patur deri tani, që të shqiptojmë çfarë të mundemi të shqiptojmë dhe ta mbajmë situatën kështu siç është, për aq sa të mundemi ta mbajmë. Natyrisht që për mua kjo nuk është zgjedhja e duhur, sepse kjo ishte një politikë e dështuar e administratës Biden. Nëse do ketë një përpjekje për të dhënë një zgjidhje disi më të qëndrueshme konflikteve në Ballkan, duke përcaktuar shpërblimet dhe ndëshkimet në rast të mos përputhjes me këto propozime amerikane, natyrisht që do të shifnim një terren tjetër. Por, në qoftë se Ballkani do të bëj pjesë një zgjidhje më të gjerë, ndërkombëtare, që përfshin zgjidhje në ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës, atëherë këtu lindin variabla të rinj, të cilët janë me të vërtet variabla interesant por të panjohur, dhe janë shumë pak të elaboruar në mënyrë të veçantë brenda komunitetit strategjik
shqiptar dhe kemi shumë pak artikulime se si do të ngjante pozita e shqiptarëve në rajonin e Ballkanit dhe në veçantë çfarë pozite do kishte Kosova, nëse ajo do bëj pjesë e një skeme më të gjerë të zgjidhjes së konfliktit ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës. Dhe ne kemi parë tentativa të kësaj natyre, kemi parë edhe shtrime propozimesh ndoshta informale që përpiqen të japin një zgjidhje Ukrainës, por duke kërkuar një rishikim të sferave të influencës më të gjerë që le themi paraqesin ose japin trajt një sistemi të ri ndërkombëtar, i cili është një sistem multipolar. Qartë. Dhe do doja një opinion edhe nga zoti Arifi. Zoti Arifi, ne kemi diskutuar shpesh rreth tensioneve, situatës, madje edhe rreth mënyrës se si ka vepruar politika e Kosovës deri tani. Ne dim që ka mangësi që donë përsa i përket diplomacisë për t'i zgjidhur në ndoshta në një mënyrë më të natyrshme situatat vërtet të vështira. E para, nuk besoj që do të ketë konflikt në Ballkan, e kam thënë që 3 vite, pra mund të ketë problematika të vogla siç është rasti i Bajnskës, sepse ajo ka qenë një befasi, po tash befasit janë zhdukur dhe thash elementi befasis ku nuk ekziston, është vështirë të ndodhë diçka më e madhe. Pra nuk besoj që sot nuk ka mundësi një ushtri të bëhet gati dhe pala tjetër të mos e zvuloj. Për shkak të teknologjisë së avancuar dhe mënyrës se si ka ndryshuar çështja ndaj luftës. Kjo pra është e pamundur të ndodhë një konflikt i tillë i përmasave, çfarë ne, çfarë disa kanë supozuar që mund të ndodhë në Ballkan, për shkak se ne po harrojmë një gjë, Serbia nuk është fuqi përthamore dhe kjo e zgjidh këtë problemin. Momentin që nuk është fuqi përthamore, nuk është forcë edhe as relevante as në Ballkan. S'do të harrua, ka fuqi konvencionale, por jo përthamore. Kjo është ajo esenciale, që e dallon shumë me Rusinë, sepse nga njerë e kam përshtypje në disa mediume shqiptare, Serbia o kriju si një farloj Rusie balkanike që nuk është e vërtet. Serbia është e rrethakuar me të gjitha vendet e NATO-s, nga hapësira ajrore dhe toksore, dhe si do të lëviz. Pra është nga aspekti strategjik, taktik, kushtarak, thuaj se është e pa mundur të ndodhë diçka në këtë drejtim. Mund të kemi konflikte, si që përmendë zoti Beçaj, lufta hibride, ajo gjithmonë ka me ekzistu në mënyrën e vetë se vendet luftojnë për të arritur, për të marrë pozicione më të mira në dialog, por më mendoj që përfundimi i konfliktit në Ukrainë mund të sjellë më shumë dobi shqiptarëve se sa e kundërta, sepse Rusisë nuk i intereson fare çështja e Kosovës dhe e Serbisë. Ajo shikon në fund ditës interesat e veta, sepse është superfuqi. Dhe për shkak edhe të largësisë gjeografike, çdo devijim nga ajo parimi që nëse diçka Rusia do të ketë një, po themi, një benefit të madh në Ukrainë, benefitet të mëdha do të fitojë edhe Kosova. Këtu humbësi më i madh do të jetë Serbia në fund, sepse pra nuk do të jetë humbëse, ajo do të jetë e pjesë e botës perëndimore. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj në Breaking dhe për të gjitha opinionet që ndatë me ne. Jeni për herë të mirëpritur. Faleminderit. Ju lutem. Fundjavë sa më të këndshme, do të kalojmë publicitet e rikthehemi pas pak.